Dua t'ju falenderoj pafund sepse videoja e kaluar ka marrë shumë komente. Okej, tani sa po kam thërë për flokës. Ka çifte që për shumë nuk duan të kenë fëmijë. Është zgjedhja e tyre. Ka çifte që nuk duan të kenë fëmijë. Po, ka çifte që nuk duan. Ke pasur raste. Po, si kuptoj këtë çifte pra. Do thonë të bëjnë mëngjes drektar me kapne. Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër vlog. Dua t'ju falenderoj pafund për të gjitha komentet që keni bërë në videon e kaluar. Më vjen shumë mirë që i shikoni të gjitha detajet në video dhe madje kishte shumë goca që e kishin parë videon deri në fund, edhe për këtë jam pafund e lumtur sepse vërtet që motivohem më shumë për të krijuar më tepër video edhe për të qenë më afër jush. Ju falenderoj pafund sepse nuk e keni ide sa shumë lumturohem kur i lexoj të gjitha komentet. Dua t'ju kujtoj të më bëni një subscribe nëse akoma nuk më keni bërë subscribe. Kështu po nis një video të re sot është e premte, unë nuk kam xhiruar gjithë javën sepse vërtet ka qenë një javë shumë e ngarkuar, edhe doja që kur ta nisja vlogun ta kisha fokusin dhe dedikimin aty, pra të mos shpërqendrohesha dhe të kisha disa gjëra njëkohësisht për të bërë. Nuk është se i kam mbyllur të gjitha punët, por le të themi që të shumtat i mbylla dhe tani kam vetëm editime për të bërë. Kështu që editimet gjatë ditës mund të gjej disa orë kohë dhe mund ta sistemoj dhe të xhiroj dhe të bëj pjesën që më ka ngelur. Këtë video do mundohem t'ju tregoj sa më shumë nga fundjava. Kam menduar disa gjëra cute dhe të lezetshme që do t'i realizoj. Dhe tani po mendoj që të gatuaj disa pasta, duke qenë se ora shkoi 3:30 dhe unë nuk kam gatuar asgjë, duke qenë se po merresha me punë. Thash po hap vlogun edhe të bëjmë ato pastat e Gigi Hadidit. Mbani mend dikur ato pastat me pana dhe me salcë domate. Si të duken ato? Mira shumë. Pëlqejnë? Mira. Mirë, unë si pëlqeva shumë. Se mua nuk më pëlqejnë shumë kështu me pana. Thash se ty do të pëlqejni, se jam pak tasta. Po gjiro vetë kështu si e gjë fotografi para kamerës, pa fola se laf. Jo, pra e kam lënë këtu, se thash të më thoj përshtypjen e makaronëve. Do shumë më bëhë spion e gjasme. Po, gjasme ta be kamerë të fshes. Po më gjiro që pa mendje. Po, pa mendje. Ke marrë shumë komente në videon e kaluar. Po, cili është mesazhi i filmit këtu? Mesazhi i filmit është që kjo do të ndjek karrierën. Nuk do të bëj fëmijë tjetër, po. Mesazhi është që të bëni një fëmijë, lere karrierën. Sepse motra e vetë për shembull kishte 3-4 fëmijë. Që nga film aktuale zemër. Po pra, motra e vetë kishte 3-4 fëmijë. Ndërsa kjo veç një djalë, edhe theshte jo do ndje karrierën, jo sa bi do tani, jo më vonë, jo mobiljet, jo duhet të ndrojmë mobiljet në shtëpi. Si me kom gjason kjo mu. Me mua jo. Se ka ko. Po nejse, do më thë mesazhi i filmit ishte që të bëni fëmijë. Ka pas një të gjime. Ashtu, a? Ti nga këta inspirohen. Nga përshë. Jo ma po. Ja, po qanë tani se ka ngellë të zanë. Edhe kjo dojsh ta heq. Nuk ka heqin. Sepse i thëmë të s'ke problem shëndetësor. Nuk mund ta heqësh se ke qef. Sepse atere nuk e heqë do të fëmijën si që mund ta heqësh sot. Shëmbull dhe po mos kesh asnjë problem, thjesht nuk e do edhe kaq. Duhet të bëni kontroll. Po është familje që se do fëmijën, nuk e di, se konceptoj. A sjell idenë këtu? Ti se koncepton, po ka njerëz që nuk
gati për fëmijë dhe Qofse një qift na i martum, bashkëton, jeton, si së gati për fëmijë. Që gati, asnjëherë s'jam një së gati, o zemra. Gati bohesh me kalimin e kohës, të mëso puna vetë, a kupton? po mirë, po ka njerëz që Kur kam një kalamoj. njerëz që duhet të presin. Du dhe pak. Duan të presin. Disa njerëz. Që është ideja. Ideja është Ideja është në atë kohë edhe së të lindë njëri të prisje, sepse edhe po të ngjesh. Po pse, menimi jote është gjasme e kanë pas keq këto? Jo. Po t'ja se shafë thonë kur policia shqiptarëve Shiko. ka ngell as ka ngell i milionet 800, mërëna a 2 milion maksimumi. Unë nuk mendoj që e kam pas keq, Ne? por mendoj dhe tjetërin që çdo njeri ka të drejtë që të vendos, në qoftë se do fëmijë, nuk do fëmijë, do tani, do më vonë. Merret lutem. Hej. Kështu mendoj unë që, për shembull, çdo vajzë, çdo grua ka të drejtë të vendosë, qoftë se do fëmijë ose jo, ka gra që nuk duan fëmijë. Një sekundoni, po si pas ka drejt vetëm gruaja të vendosi? Jo se ka gruaja të drejtë të vendosi, po kur është në çift, nëse njëri nuk do, nuk bëhet. Po në qofse tjetëri do? Nuk bëhet. Ua, se si Duhet të që duan të dy që të bëhen. Hajde, Meli, hajde. Po pra, tani është njësoj si të mos duash ti. Nuk bëhet. Mos do unë. Po, E, ose kur s'do gruaja. Nuk bëhet. dakord, jo. Shumë ndoni ju pe kohë, që? Ja, nuk e mendoj kështu ne. Thjesht po them këtë që E ka shkryt Imam i Zot. po ka çifte që për shembull nuk duan të kenë fëmijë. Është zgjedhja e Ka tyre. qifte që nuk duan të kenë Po, fëmijë. ka çifte që nuk duan. Ke pasur Po, raste, si kuptoj këtë qifte, pra. Mëro. ke pasur raste që kanë dalë edhe në intervistë dhe kanë thënë që ne kemi zgjedhur të Po me mos. po atë si puna dhelprës me rushin, nuk është... Okej, nëse nuk ti e mendon dua që ata patjetër, thonë s'u prapi. ti mendon që ata thonë kod nuk mund të bëjnë, Po, thonë me kod. justifikim. Ose nuk mund të bëjnë për 1 milion arsye, edhe thonë nuk du. Kushera që s'do me pas ardhës, me pas vazhdimësi tjetës, me qatë. Nuk e di. Po vetë Di koncepti që kanë njeriu dalë që raste kriju dhe Zoti, kanë thënë. E ka kriju reproduction për me... Po ka edhe goca që s'duan as të martohen as të bëjnë Po fëmijë. s'janë mirë nga trut e kokës, me zemi. Po jo, thjesht kanë të drejtë në tyre, pse s'janë mirë nga trut e Po kokës. si me kanë drejt në tyre. Po, çdo njeri ka dha- zgjedh për jetën e vet. Po si çdo njeri zgjedh për vetë. Ka dhe nga ato budallën që vrasin vetën, na i zgjedh me i morë jetën vetës. Për vetën Po, e pra, vetë e po, bën, i- vetës së vetë ja E bën. në Zoti nuk t'i falë për këtë gjona pra që ponë. Që janë ta... Dakor, por në kohë Ja, që ta ka gjona ardhur që ti s'mund të s'kan detyrosh fare njerëzit. Ti mendon që A një duhet rapote gjatë që e vejë, aty boni ka t'ja mojë. ti mendon që duhet të detyrosh njerëzit të bëjnë patjetër fëmijë, të krijojnë familje. Jo, Ty detyrosh. s'mund t'i detyrosh. S'ke të drejtë t'i detyrosh. E, Se s'do ai s'do. S'do të bëj. Është e drejta e tij, nuk do të ketë fëmijë. Po zemra, ne jemi shqiptarë, një. Familja tradicionale shqiptare, ka vazhdimësi. A kupto? Tani, ku t'jemi se çfarë lloj kanë ardhur tani këto menimet të mykme Patjetër që tradicionale është familja, patjetër. Ka ato që thonë unë jam qenë, jam kafshë, më thonë. Tani mos ta ngatrojmë temën. Tema është në fëmijë. Jo, e kemi ke fëmijët pra, po... Po, jo, ka është njerëz që nuk duan të Si është kenë. zgjedhje kjo? Është zgjedhje, pra nuk do të ketë. S'mund t'i thosh ti do bësh me detyrim Ah, ose ndryshe do bësh burg. Këtë po thua ti. Nuk e detyron dot. Qa do Jo, vesh jo. sankcion? Jam dakord që nuk e detyron dot. Kjo Po është unë nuk arrit të kuptoj ato njerëzit që Po s'ke- zgjedhin, sa arrit të kuptoj zgjedhjen aty, jo se do të në rregull, por ka Po, njerëz mund që duket- mund të thonë për ty që nuk e kuptojnë zgjedhjen tënde që ti do të bësh fëmijë. Qa thu? Po, Qa thu? thonë i Po, budallë do si bëjnë fëmijë për Si shembull. Si thua ti si nuk bëjnë. Si ka njerëzimi tash në këtë kohë që jemi, ka 8000 vjet si ekziston? Në
përma që nga riprodhimi ka ardhur. Po pra. Por. Po qëse do kishte E kisha këtu. Shumë njerëz që mendojnë ashtu si puna jote do na vi fundi. Nuk mendoj si puna ime, unë po them. Si puna jote, si këto që thu ti, këto shembuj që thu ti. Po pra, këto shembuj që them unë janë real, nuk janë ekzistojnë, sepse kemi dëgjuar, kanë dalë në për intervista, në për televizion, në për rrjetet sociale, kudo i shikon. Dhe bëjnë këtë zgjedhje. Zgjohet doja Hitlerin dhe ti bëj sa punë. Dhe ata për shembull mund të thonë, siç thua ti për ata që nuk duan të bëjnë fëmijë, si ka këta njerëz, si nuk e kuptoj si nuk bëjnë fëmijë, ata mendojnë që si janë këta njerëz që bëjnë fëmijë, duan fëmijë, si kuptoj thotë. Kur unë jam rehat vet, kanë këtë perceptim. Po, dakord se dhe sa ka ardhur kjo shoqëri kështu. Po që çdo njeri është i lirë të zgjedhë. Dhe është ajo shpreha, çfarë do mbjellësh çdo korësh në fund. Kishte bali. Jo, nuk ishte. Nga dita tjetër, ora ka shkuar prap 3, prap sot nuk kam xhiruar, sepse u çova në mëngjes, më mori Rea në telefon, po më priste tek studioja e saj, edhe unë nuk e kisha dhënë kamerën në karikim, kisha haruar dje, shikoj kamerën, kamera ishte pa bateri. Edhe lash në shtëpi pastaj si përfundim, e lash për karikim, shkova me Rehan, e ndihmova me disa gjëra të vogla, po kujtonim fëmirin, po kujtonim ato lojrat që bënim, konkurset e shkollës edhe të gjitha këtu. Zuri dhe shi, edhe kemi ngelur aty më shumë se sa e kishim llogaritur, shkoj ora 1:30, edhe pastaj thash po vi në shtëpi, po vi pak punët, kam vënë edhe një lavatriçe, besoj se e dëgjoni zhurmën. Duke qenë se këtë javë nuk e kam bërë skrabin e fytyrës, mendova që ta bëjmë tani bashkë këtu. Dita është shumë e shkurtër, pra të mendosh tani gati për 1 orë është komplet e errësirë dhe nuk vendot asnjë gjë. Më duket sikur më ikën koha shumë shpejt edhe nuk po e organizoj fare mirë, edhe në Instagram nuk kam qenë fare aktive, shtëpia është rëmuj, do me thënë është e pastër, por ka shumë rëmuj, sepse më kanë ardhur shumë pako këtë javë, që kisha për të bërë video, edhe derisa të vi kurierit i marr, shtëpia është goxha rëmuj, skrapi është shumë i mirë, ka një aromë shumë të mirë. Kam porositur edhe atë varsën e rrobave, sepse të gjitha rrobat që më solli motra, nëse mbani mend nga vlogu i kaluar, thjesht i kam palosur dhe i kam lënë aty sepse nuk më nxjerr dollapi, problem. Kështu që porosita varsën e re të rrobave, besoj se këtë javë duhet të vi dhe të filloj të sistemojmë pak edhe rrobat se nuk duroj dot dhomën ta shoh me sy. Domethënë është në një gjendje shumë të keqe. Kam bërë asnjë ditë pushim. Fare. Kështu që nuk e di, unë jam njëri që i vendos shumë presion vetes dhe dua që t'i bëj gjërat sa më shpejt. Pra, nëse kam një punë për të bërë dhe kam kohë 2 javë, unë dua ta mbyll brenda javës, edhe nuk e di pse kam këtë. Është gabim, duhet ta heq këtë, sepse nuk e keni ide sa presion që i krijoj vetes. Kështu pra, atëherë lëkura është shumë e pastër, shumë e butë. Dhe tani do bëj një dush, do vendosim edhe një mask, edhe të bëjmë fix atë ditën e self-care-it, pra t'i dedikojmë disa orë vete, sepse vërtet që kam shumë nevojë, edhe lëkurën në ndjesh shumë më mirë, pra që kam filluar rutinën e re të skincare-it, që jam në rregull, ka ditë që nuk vendos fare make-up, edhe nuk e di, besoj se dallohet, lëkura është shumë e pastër, shumë e butë, shumë e hidratuar, nuk ka shenja, pra ka krijuar shumë goxha një trajtësim dhe më pëlqen shumë. Sapo dola nga dushi, edhe tani do vendos të maskën, është kjo maska me kafe.
është me kafe. Që ka shumë freskoese. Tani se po kam thërë pak flokët, kanë marrë një shkëlqim shumë bukur, kjo shampoja po më pëlqen shumë. Do heqim maskën tani, edhe do t'ju tregoj pak edhe rutinën që unë bëj gjatë darkës. Tani ora faktikisht është 4, edhe zakonisht ta bëj më vonë rutinën, por duke qenë se nuk do dalë më për sot, edhe do qëndroj vetëm në shtëpi, pra nuk do vendos asnjë kap, asgjë. Do e bëj që tani rutinën e darkës, gjithsesi njësoj është, ta përthis lëkura dhe ndjem shumë e pastër, shumë clean. Kështu duket fytyra pas maskës. Më pëlqeu shumë, është shumë e butë, sidomos pjesa e ballit, sepse pjesa e ballit më thahet më tepër, edhe ndjen shumë mirë. Tani do t'ju tregoj pak se çfarë përdor në rutinën e darkës. Atëherë, janë 3 produkte që unë përdor. Produkti i parë është serumi me kolagjen. Është serumi këtu, është markë franceze, është me kolagjen, është vërtet shumë i mirë. Produkti i dytë është kremi i syve, normal, kremin e syve përdor edhe në rutinën e mëngjesit. Kjo është nga Helen's Bioline. Dhe produkti tjetër është kremi rigjenerues i thellë. Edhe kjo nga Helen's Bioline, 2 produktet e mia të preferuara nga linja e Helenës. Si radhë, filloj me kremin e syve një herë. Dhe shumë pak sasi. Dhe vura shumë. Vizem këtu në kamerë edhe nuk është njësë si pasqyra. Hapi dytë është serumi me kolagjen. Normal që vendosen edhe pak në qafë. Është shumë mirë, dhe keni idenë sa mirë ndje lëkurën. Pra kam gjetur ato produkte të cilat më përshtaten shumë. E përhapim edhe serumin. Sa shkëlqen fytyra. Kisha nevojë për këtë se kisha gjithë javën që dhe kremin rigjenerues të thellë, i cili gjithashtu ka kolagjen, ka gjitha vitamina, edhe nuk e keni vdes për këtë kremin. Më pëlqen shumë ky kremi. Kështu pra dhe rutina e darkës u bëj dhe mora dhe një vendim që sot nuk do prek asnjë lloj editimi dhe asgjë, thjesht do të çlodhem. Kam nevojë të çlodhem dhe të mos mendoj për punën. Pra të rri pak në qetësi. Kështu që pjesa tjetër e darkës do jetë pushim. Shihemi nesër. Përshëndetje, sot është e diel, por më ka ndodhur diçka. Tani isha duke edituar, ora po shkon gati 9 e darkës, dhe vura re që gjithë xhirimet e ditës sot, pra çfarë kisha xhiruar sot, kanë dalë pa cilësi, pra kanë dalë kështu si me blur, fare jo të qarta, edhe nuk e kuptoj pse. Dhe gjithsesi vendosa që ta xhiroj përsëri pjesën e cila më kishte dalë komplet në këtë lloj kualiteti, pra nuk mund ta hidhja ashtu siç e kisha. Kisha menduar që të bëja trendin e TikTokut, ku vajza bën make-upin dhe i dashuri bën voice-overin, pra tregon se çfarë procesi po zhvillohet, të gjitha hapat,
edhe del diçka funny, sidomos në rastin tim që personi që do komentoj nuk e ka idem fare nga make-upi. Kështu që pa humbur kohë, tani do të fillojmë me hapat. Atëherë, këtu kam marrë një pasqyrë dhe po fillojmë. Marrim këtë, gjatë kohës që vim pasqyri, krepim, drejtojmë, Qonë kjo, nuk e kishim në parë këtë, e shtovë këtë të shi. Pa, është hidratues, sepse herën e parë e kisha vendosur hidratuesin. Dhe po s'ma tregove këtë ti mu. Nuk e tregova, por këtë herë isha pa hidratues, sepse fshiva make-upin që bëm në drek. Do të thonë të bëjmë në gjithë drektar make-up në? Po do e bëjmë se nuk në ka dal pastër, pra. Këto janë sakrificat e të bërë video. Pra ti xhiron, ti xhiron dhe kur e shikon pastaj punën që s'ka dalë mirë, do ta bësh prapë. Po ky hidratuesi tani është kështu sikur i ve murit astar pra se ta lysh, ha? Që të mbaj boja. Po, që të mbaj, që të duket me shkëlqim lëkura, të duket e pastër. Okej. Po. Tani do vazhdojmë me çfarë ishte kjo? Që ishte ajo? Që ishte kjo? Tip stuku e lëngshme. Stuku e lëngshme, po. Ja, dhe po që nga këshu e kaft, që nga për plastër kjo. Për sovatit. Po, pra kjo është baza që do vendosim, që nuk është shumë e plot, është pak mbuluse, nuk është shumë mbuluse. Okej. Po këtë gjona ta do më hynë mu në herë, në gjep njetë, do më shërben për diçka, po? Në që ose do bësh make-up artist një ditë, po? Që të bëhe? Make-up artist. Make-up artist? Po, si që është Arbër Betyqi ose Henry, këta që kanë më shumë emër. Po, mirë emër, po. Po paguan shumë. Paguan 500 euro. Me shkarravit gratë të botës, shumë me... Po, paguan 500 euro për të bërë një make-up. 500 euro? Po. Tu mu në unë të blejë do bërë këshumë. Fillo punë pra, mere seriozisht. Ja, po të mësosh i qikë. Tani nuk e di se si po hap, se po shikoj këtu në kamerë. Po hap mirë, po hap në ke flokët. Po ja të ta shoh tani në pasqyrë. Okej, se pas kam hap mirë këtu. Pas ka dalë me një akne këtu. Më ka dalë tani mbas dite, se nuk e kisha në drek këtë. Ka dalë tani. Nga stresi videos. Po më pra veç stuko, a për më mbullu atë akne në botë të make-upin. Pa. Okej, pjesën tjetër. Pjesën tjetër për dorën, a? Po, sepse nuk më duhet më... Po dhe shumë? Po, kam edhe padashe pak më shumë. Barua me këta, a? Po, kjo është baza. O, deko! Edhe imagjinoni, në drek ishte në siklet që do komenton të këtë make-upin, edhe si për ters, i ra që ta bë 2 herë këtë. Pra, është 2 fish në siklet. Jetë të më paguish. Apo arova që duhet të paguajmë. Kështu që bëni sa më shumë like, bëni subscribe, që të kemi më shumë video si kjo. Më ka gënyu, më ka thonë, hajde komenton se do të t'jap lek. Po, sepse ndryshe nuk del në video. As nuk flet në video, se për të dalë jo, po... Në qoftë se ne arrim 10.000 subscriber, mund ta mendojmë që të dalë në video, apo ja? 10.000 subscribers. 10.000 subscribers, mendoj edhe 10.000 euro. Atë 10.000 euro në aroje, ti po të paktën subscriberat. Pa 10.000 euro, ta njo 10.000 euro, 10.000 subscribers. Tani që po bëjmë këtu, se se të reguam, Që po bëjmë aty? Pa. Aty shoh një fushë, që shoh një këshu me ngjyra. Qa është kjo? Stuko me ngjyra, ku të tip plumri. Tip pluri. Është palet. Palet, po tash paleta është ajo mrena, quhet paleta apo palet quhet ajo që e mban. Kjo quhet palet e gjitha dhe ka këto 4 ngjyra në këtë rast, që është për konturet. Edhe i hap për konturet. Po, të fytyrës.
Okej, edhe I hap me atë fushën. Si ti bronzeri, do me thënë. Bronzer është kjo, pjesa kafe këtë. Të të folë në shoqe, edhe ti kupton gjitha. Është bronzer. Bronzer. Dhe I hapim kështu dhe jep pak ngjyrë. Hapim me këtë fushë. Edhe pak ngjyrë syve, para se të vëmë atë tonin e syve. Fusha që është bërë me mjekrën e dhive tibetiane. Është e butë. Pra si dhite Tibetit. Ku I ke parë ti dhita Tibetit? Kam dhënë televizor. A, I ke parë vetëm televizor, po nga ti që e kanë qimin në ashtu pra? Po pra, se ashtu... Duhet I prekësh. Ja, faleminderit. Dhit. Tani do vazhdojmë me... Ne do vazhdojmë me një tjetër. Kështu që nga plur tjetër. Plur tjetër. Që nga të marrë pasamaru më duke. Jo, është e pa përdor gati fare, mëre, që thot ti? Që nga kjo tablet, palet. Palet, po. Jo tablet. Jo tablet. Kjo që nga për qepalla. Po, do vendosim pak ngjyrë kafe. A qepalla I thoni ju këtyre si për syrit? Kapakët e syrit I thoni. Qepalla. Nuk e di këtë emër. Si thoni qepalla ju? Ju pe korqe nuk I thoni qepalla? Jo, unë I them kapakët e syrit. Okej. Dhe po vendos pa kafe se më pëlqen ngjyra kafe tek vetja. Sa të forta jeni me ushqye. Si sportoni me vlla, mu morë me vete kështu. Mu ly. Ja, pra, syt duken kështu. Ha, duken më bukur tani. Qa flet moj? Bukuria ra, na verboj bukuria. Ashtu, a? Thuaj faleminderit Për çfarë? që nuk po të vetëm ma bësh ti make-upin. Faleminderit me të bënë make-upin. Po, që po thjesht po e komenton, pra nuk të kam vënë në punë. Nëse do të dalësh si kloun, ta bëj unë make-upin. A ka mbaru Halloweeni? Po, kam mbaru ishte ndo të rësenji. Ta Halloweenin tjetër do të bëj unë make-up. Okej, që t'jem gati për të tremur njerëzit, të? Po. Okej. Vaj se, po në ndjerë sytë. O, zot, sa të vështje kena që gjysim punë I zoti bukur më rëshfije. Shof një njeri që ka nerva për më ully me laps në orën 9 darkës. Dhe ma bukur që nësë do shkem askund, se po bi shi jashtë. Pa tjetër Se kam dërmen me dalë sonte ditë të djelë. Tani, çfarë kemi këtu? Këtu është buskuq. Jo, nuk është buskuq ky. Së buskuq e? Që nga për sytë kjo. Shifi. Që quhet kjo? Concealer. Concealer? Po. Kjo I mbulon rrafët e zinj. Edhe do një pushër që mund të kesh, do një shenjë që mund të kesh. Është pak më e plotë se ajo pudra. Po kështu, gocat që marrin në shkollë për me majtë me në gjithë të emrat e këtyre gjonëve? Jo, I mban mend nëse I përdor shumë herë. Okej. Dhe tani, ja, po kjo furça vogël si quhet? As ka në emër specifik? Është furça e make-upit, është kështu e shesht kjo. Po ajo tjetra ishte furça e vizatimit? Ajo është furça e konturit. E konturit. Do me thënë, kjo është për këto pjesën e pudrës, pjesën e concealerit, është inkas për këto. Është kështu si e shesht, edhe hap këto kremrat këtu, poshtë syrit. Sofia. Rrafët. Qa flermi? Prit shumë pak? Hyll. Dhe është shumë e bukur, po thjesht si po e bën të shëmtuar, e po e komplikon. Atëherë se pëlqej make-upi shumë po. Do vazhdojmë tani, do bëjmë qerpikët me këtë këtu. Kjo quhet? Rimel, si të mbajda. Yes. Kjo quhet rimel. Sa shëmtu. Po pse shëmtut? Shëmtu pra, se pash I punë më bukur herën e parë. E po tani herën e parë. Si Ishte ditë, tani është natë. Si di se pse I bo. Gjumë do flesh.
Imagjino do bëj tani make-upin dhe do vetë të laj fytyrën pastaj. Do ta fshi. Sakrifica njerëz. Të marr përsipër në lavazhi. Atë thuj. Tani jemi në hapin tjetër. Çfarë është tjetër tani? Çfarë është? Kjo që nga pluhun që nga në pluhun roz. Pluhun roz. Do ta bëjmë me këtë furçën këtu. Okej, me këtë furçën e rodën. Of. Se këtë jeshe ku e ndjenë këna qinë gocat në të po make-up. Jam shumë, jo se jam kundra make-up, ta kupto. Po, dukesh më mirë me make-up. As je e bodjo. Se dukesh më mirë pa make-up? Një njëri që e ka bukurinë, s'ka nevojë për make-up. Po mirë, për një rast duhet ajo kur del për shkakun të dukesh pak më ndryshe. Ju e buni për ditë në zemra ime, për një rast të. Po për ditë kur dalim, jo kur nuk dalim. Po. Ha, si të duke deri tani? Pse ka prape? Normal, s'kemi mbaru. Qa mungon? Qa mendon ti se mungon këtu? Qa mendojnë se mungon? Po, deri tani. Qa s'kemi bërë akoma? Prit këtë pak? Po me shenjë që gjatë. Buzët. Pa buzët. E gjema. Po sa inteligent. Normal. E si kjo është laps, ja? Po kështu puskuq, nuk ve? Laps dhe shkëlqys. Laps dhe shkëlqys? Po. Duke në natyrale. Po buzët... Sa i kej, sa ke qef ti kesh. Ashtë, a? Po pra ja te konturat e me, po dhoj. E mirë. Of. E fort je. Hasen, shko sa shpejt e bë make-upin. As 10 minuta. Pa tjetër. Ka shpesh se po t'i zema me vajtë 10 minuta do të maje. Bo e fshi. Ky është make-up i thjesht, se ka dhe make-up tjetër. Ka dhe ma ekstravagant, a? Pa tjetër. Oh? Me xixa, me ngjyra. Pse ke dhe nga atoti? Unë nuk i pëlqej tek vetja, por ka goca që i pëlqejnë dhe i bëjnë. Zot. Për rast, për shembull. Me xixa, me gjëra. Do pranosh ta bësh herën tjetër make-upin nëse do marrë shumë komente pozitive. Me bëhu make-upin? Po. Po pse, kush jam unë e i? Arbër me tyq, si kishte i? Arbër me tyq. Arbër me tyq. Tani do vendosim këtë... Kjo është vaj. Nuk është vaj, është shkëlqyes. Shkëlqyes. Por duket si vaj, se jep shkëlqy. Okej. E voilà. Të vendosim edhe pak shkëlqy më shumë. Me këtë, se thua do ikim diku në tani, qofse do dilim diku, do vendosim edhe pak. Edhe kështu duke, tani na jep komentin përfundimtar ç'a mendon për make-upin. Edhe pse është... Unë mendoj që ishe ma mirë pa make-up. Se t'ja bëjmë tani, ta heqim? Tani, zemër, shkoke tualeti edhe uj, sapun. Edhe gjumë. Po gjumë ata që që... Gjumë editim, se ora 9:30 do ta editojmë këtë. Nuk më pëlqeu fare. Nuk më pëlqej kjo fare, shkret si bom shania shkot fare, as mos e fshije fare se zë memore. Ishte edhe make-upi. Mos harroni që të bëni një like, subscribe, comment, edhe bashkë do shihemi në videon tjetër.